Më 28 shtator ora 10 ish-ministri brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish-drejtori i policisë së Vlorës Jaeld Çela do t'ule në bankën e të pandehurve në Gjykatën e Lartë për të rinisur përballjen me drejtësinë, një vit pasi apeli i posaçëm e ktheu çështjen e tyre në pikën zero. Pak muaj më parë Gjykata e Lartë shqyrtoi rekursin e dytë pandehurve në dhomë këshillimi dhe vendosi ta pranonte atë dhe t'u jepte mundësi palëve të paraqisin argumentat në seancë gjyqësore. Këtë të njëjtë, kolegji penal lajmëroi datën për zhvillimin e seancës së parë gjyqësore. Sajmir Tahiri dhe Jaeld Çela i kundërshtojnë akuzat e SPAK dhe këmbgulin për pafajësi në Gjykatën Supreme. Në shtator të 2019-s, Gjykata për krime të rënda e shpalli fajtor ish-ministrin e brendshëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe dënoi me 5 vite burgim. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi u reduktua në 3 vite e 4 muaj. Trupa gjykuese vendosi pezullimin e ekzekutimit të vendimit dhe e konvertoi atë në 3 vite shërbim prove. Për të njëjtën akuzë, ish-zyrtari i policisë Jaeld Çela u dënua me 5 vite burgim, ndërsa ndodhej në Arati. Më vonë ai u vetëdorzua dhe aktualisht ndodhet në qeli. Të dy ish-zyrtarë shpëtuan nga akuzat e trafikut të drogës dhe e grupit kriminal. Në mars të 2020-s apeli i posaçëm e prishi vendimin e shkallës së parë, pasi gjeti shkelje procedurale dhe e ktheu dosjen për rigjykim. Ish-ministri i brendshëm dhe Jaeld Çela akuzohen nga SPAK për trafik droge në kuadër të grupit kriminal. Sipas prokurorisë, ata favorizuan grupin kriminal të drejtuar nga Mysia Bilaj, të trafikonte sasi të mëdha hashashi nga Shqipëria drejt Italisë.